zadusim, duam zadusim, duam zadusim, duam zadusim. Kam punuar 20 vjet në tokë, kur në minier unë kam punuar, merë një 12.000 edhe 2 shtes, 14.000 kam marë, 13.000, mba një 20 vjetë me bukë. Tani nuk më mjafton pensionin. Me këtë ligj që kanë zirë këta, 155.000 lekë të vjetra, unë nuk jetoj do. Unë marë i lashet, 77. Edhe më ngellet për bukë, 55.000 lekë, që të bëj unë? Kam punuar 15 vite në minier në spaqit. Aty kemi punuar gjithmonë për shtetin, jo për vete. Sa që sot jam pa shpi, i vujtur, i përsekutuar gjithmonë, që atëherë dhe ne po kërkojmë statusin e minatorit, te po na e mohojnë, dita ditë. Me atë pension që marim, ne s'përballojmë dot asë gjë, s'përballojmë dot ilaqet tona, ilaqet që marim si përballojmë dot. I kemi bërë peticion qeveris, parlamentit, kryeministrit, ministrisë përkatëse dhe nuk na ka kthyer asnjë përgjigje pozitive ose negative. Për kujdes shëndetësor, për lëvizje e falas, ato pulli. Ne kemi pas një pavion, edhe atë pavion në kalshit e kanë zhduk. Ne nuk gëzojmë asnjë lloj drejte që na takon zotrinë qeveritarë. Zbatoni ligjin, sepse veti kemi premtuar dhe premtimi duhet mbaj deri në fund. Pension qesharak, një pension 140.000 lekë. A kalohet me 140.000 lekë? Premtimi kryesor për miratimin e statusit të minatorit ka qenë që në vitin 1991 nga gjithë politika shqiptare, nga e djasta dhe e majta. Duam status, duam status, duam status, duam status, duam status.